Rama thumbon Metën dhe Bashën, njëri me tras në dorë, tjetri dejur në partie. Nga Elbasani ku prezanton platformën deputeti që duam, Kryeministri Rama nuk lë pa thumbuar sërish presidentin Meta dhe kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha. Edhe njëherë solli në vëmendje karierën politike të kreut të shtetit dhe pyetjen çfarë do më Ilir Meta. Për Rama është absurde që Partia Demokratike kërkon të vinë në pushtet në kushtet ku sipas tij nuk ka reflektuar asgjë. Çfarë kërkon më shumë Ilir Meta sot? Çfarë do Ilir Meta? A mund të ma thotë njëri çfarë duhet të jap më shumë Shqipëria Ilir Metës? Qysh kur ka lindur shteti shqiptar asnjë figurë politike nuk ka marrë më shumë se Ilir Meta. Të gjithë Shqipëria ja ka dhënë Ilir Metës. Çfarë kërkon sot Ilir Meta që nuk lë as të vdekurit rehatset, gjallët jo. Çfarë kërkon Ilir Meta që ka marrë trastën dhe vjen vërdall vareve për të dekoruar heronjt, për t'i bërë heronj mjeshtra pune, mjeshtra arti e mjeshtra zanati? E bëj këtë pyetje për fenomenin e tmerrshëm të mos ndaljes në të parit dhe të trajtuarit si plaçë dhe të shqiptarve si mish për top. E njëjta gjë vlen për PD-n. Si mundet PD-ja sot të thotë jam gati të qeverisë kur nuk ka reflektuar asgjë? Janë të njëjtët njerëz, të njëjtat ide me ndryshimin që në vend të liderit është një zvendësues, një dejurn, është një bosh. Por sidoqoftë ne nuk e kemi betejën me ta. Në PS, kundërshtarët ta në këtë betejë nuk janë ata. Ata janë kundërshtarët e Shqipërisë të së ardhmes të Shqipërisë dhe kundërshtarët të çdo shqiptari që do të jetojë këtu dhe çdo të riu. Kundërshtarët tan janë ato ndjenjave të kënaqësie, vetpërmbushje që të pengojnë të shoh shumë tutje kur je i pari. Ne na duhen vajza dhe djem si vajza që foli para meje dhe Elvisit, shqiptar që vinë nga jeta e përditshme, vinë nga puna, nga përpjekjet dhe rezultatet në rrugën e tyre. Qofshin në rrugën e qytetit, qofshin në rrugën e fshatit, qofshin profesionist në qytet apo fshat. Deklaroi Rama.